Instagrami të prish, heroina të prish. Po ky është një program që nuk ju prish. Dhe ja ku jemi një ditë jo të hënë me të ftuarën time, Blerina Shehun, që ju mund ta njihni sidomos nga çfarë roli bëje tek të luajmë shkollash. Unë isha roli jetës tënde? I vetmi njeri. Po. Të tjerë pasaj ishin ku diun pula. Të tjerët ishin diun... Muppets, po, në rolin e një qeni, një pula. A, kishim një qeni, një pule dhe? Kemi dhe... Një gjarë për jo. Jo, një grenc. Kemi rritur gjeneratet të tëra në digital me emisionin Të Luajmë Shkollash, ose ti mund ta quash Nuk Do Të Luajmë Shkollash. Do të thënë na keni rritur. Ju keni rritur. Na keni rritur, na keni mësuar shqipen e pastër. Shumë vërtet. Blerina, ti ke fatin e madh të jesh në studio, ndërkohë që unë lexoj një libër. Siç nuk ndodh në asnjë vend tjetër. Është një nga iniciativat më të mira që kam marrë në jetën time, të lexoj një libër në radio. Dhe ëndra ime është që të përplas një makinë, pra duke lexuar një libër, të vë dikon në gjumë ose ta bëj dikon të mendojë shumë sa që të përplaset me makinë. Dhe këtu do them që radioja pas ka vërtet efekt. Kam arritur të vë në hipnoz DJ Wizin duke lexuar libra. Por nuk e dish, nuk kam marrë një njoftim që kam bërë dëme në makina. Okay. Libri që kam sot në duar është ai që kisha dhe javën e kaluar. Çdo javë. Jo, më zakonisht maj 3, maksimumi 4 javë. Po ky është libri 40 rregullat e dashurisë, dhe ndoshta mund ta baj edhe 40 javë. Okay. Nga Elif Shafak. Nga një rregull çdo javë. Elif Shafaku ka bërë dhe autori, është autoria e romanit Bastardi Astambodit, ndoshta mund ta lexojmë atë Bastardin. Është përkthyer nga Taulant Hatia, nuk ka lidhje me Taulant Ballën. Është roman. Ta ka duruar. Jo, po kërkoj shtëpinë botuese për ta respektuar, është bota shqiptare. Juve mund ta blini, pra ti Blerina. Por mos e kap celularin me dorë. Po të futesh në bukinist.al tani. Po. E të fusësh kodin që ne e nxjerrim në rrjetet sociale. Sa skonto më duhet. Falas direkt. I pari. Direkt. Po pse mos ta kap? I dyti, se je duke më dëgjuar mua dhe nuk të lëm ta kapësh. Okej, po. Ti që po jep makinës në këtë moment, lëre timonin, merr celularin. Bukinist.al e merr i pari, merr falas, të tjerët e marrin me 20% ulje. Ndërkohë që të gjithë librat e Shafakut, që është Zonjë, kujdes nga ngënjemi nga emri Zonjë Group, merrin gjithashtu me 20% ulje. Bukur. Tani unë nuk po lexoj shumë, duke qenë se të kam në studio dhe nuk dua të zër gjumi. Në një studio radioje. Po lexoj shumë pak. Po lexoj një nga rregullat e dashurisë. Që është. Apo të lexoj edhe një. Të lexoj dy rregulla. Do lexoj dy rregulla sot. Ndoshta edhe tre, po sol DJ Wiz i mirë. Hajde. Se më bë lojra nganjëherë kështu në mes të gjës më të bukur, për shembull pikante, rregulla, për shembull rregulla më kryesore të dashurisë, më bie një shenjë në vesh dhe më thotë: "Edhe 3 sekonda ke." Shpejt ose ai që ishte në makinë arriti në shtëpi kolo edhe e humbe rastin. E ke shumë gabim, nëse po jep në Tiranë makinës. Okej. Okay. Mas 2 orësh arrin në shtëpi. Rregulli numër 25. Pa. Kjo është për të sqaruar publikun që nuk ka shumë informacion mbi romanin, është libri është pak kompleks, por thelbi janë bashkëbisedimet e një dervishi me një dietar të madh të vitit 1200 ca në Arabi. Në Bagdad, mos gabon. Atë rregulla 25 e dashurisë. Ferri është këtu dhe tani. Edhe parajsa. Mjaft u shqetësove për ferrin dhe mjaft ëndrrove për parajsën. Sepse të dyja janë të pranishme brenda teje në çdo çast. Sa herë bjem dashuri, ngjitemi në parajsë. Sa herë urrem, kemi opa i razilës ai. More DJ Wiz, ti razilës? Na. Se më duket se gora dera. Sa herë them gjëra të rëndësishme, po. Pra, edhe një herë, janë të dyja të pranishme brenda teje në çdo çast. Sa herë bjem në dashuri? Sa herë bjem dashuri, ngjitemi në parajsë. Sa herë urrem, kemi zili ose luftojmë dikë, bijem drejt e në flakët e ferrit. Këta thot regula numër 25. Po shumë e bukur që nga. Po, DJ Wizi e ka provuar në lëkurën e vetë. Kërësish duke rënë... Në ferë, në flakët e ferrit. Jo, këtë bije në parajs, po e kam e të rëshkit, në duke kam e të njitur. Dhe më dhe në këtë bije në parajs. Okay. Shfar kemi tjetër në një regula? Ja, se i kam shënuar, shqyqyr që i kam rojtë regulat. Regula 19 e dashurisë, po e lezoj dhe këtë. Pa. A, kjo është shumë e bukur. Kjo është shumë e bukur sa që... Nuk e besoj. Është shumë e bukur dhe ja thot, prita them, ja thot Shamsi i Tabrizit, që është dervishi, kujt ja thot këtë. A, ja thot Lavires. Ja thot Trëndafilit të Shkretëtirës, që është një
zonjë gocë që punon në një bordello. Bukur. Dhe që nuk e ka marrë dot guximin të largohej andaj. Aty është rritur nëna prostitut, gjysha prostitut, stërgjysha prostitut, vllai stërgjyshës prostitut, pra një histori gjatë prostitutash. Nuk largohet dot nga bordella, sa ty është rritur gjithjetën. Dhe ajo që thot Shamsi që shkon dhe viziton vazhdimisht për të mësuar për dashurinë, dhe thot. Kjo ja tregon dikujt. E fliqur jam, i thot atij tjetrit. Jo, prit, kjo i thot Shamsit. E fliqur jam. E diti si e nxjerr bukën unë? E thot me dhimbje. Prit të them një histori, i thot Shamsi. Dhe ja çfarë i tregoj. Një ditë, një lavire kaloi pra një qeni rruge. Kafsha po dihaste në diellin e nxehtë, i etur e i mirë. Lavirja hoqi këpucën, e mbushi me ujë në një pusë dhe ja zgjati. Pastaj vazhdoi rrugën. Ditën tjetër shkoi te një sufist, pra dervish, që e mbanin për njëri të ditur. Sa e pa, ai i puthi duart. Ajo mbeti pa fjalë. Por ai tha se mirësia që kishte treguar ndaj qenit ishte kaq e çiltër saqë të gjithë mëkatet ishin falur. Po kjo ishte rregull, në fakt. Kishte muhabet pa lidhje me rregullin që do ju lexoj. Okej. Dhe në fund mas ti muhabeti, mas i bën këtu muhabete Shamsi me prostitutën, me lavirin atë me trëndafilin e shkëtirës, arrin në këtë Shamsi i thotë një nga rregullat e dashurisë që është rregulli numër 19. Se kisha ngatruar faqen fare. Po skaq. Por rëndsi ka që bisedat e Shamsit me lavirin janë të gjata. Po. Pra ti fillonte faqja 185 dhe mbaronte faqja 194. Shpejt o kolos të arriti në shtëpi. Mos rregulli numër 19. Mos e vrit mendjen se ku do të çojë rruga. Përqendrohu vetëm tek hapi i parë. Ajo është pjesa më e vështirë. Vetëm për atë je përgjegjëse. Pasi ta kesh hedhur atë hap, lëri të tjera të vinë natyrshëm. Nuk duhet të trëmbej rryma. Ti vetë duhet të jesh rryma. Wow. Kjo është një nga rregullat e dashurisë. Tashi unë më shumë se kaq që nuk di vetëm të them përplasim makinën dhe puthun. Me atë që u përplaset. Që nuk bën vakin Tiranë, po edhe mund të bëjmë asi dëgjuam një nga rregullat e dashurisë nga libri i Elis Shafakut, Bukinis.al. Pa fjalë. Pak muzikë për ty. Dëgjoj, i dashur DJ Wiz. A mund të lësosh një lutje? A mund më vësh këngën Caruso të Gianna Nannini-t, që sipas me Blerina, se ti vjen nga një kulturë italofile, është një nga këngët Caruso, është një nga këngët më të bukura dashurisë të gjitha kohërave. Dhe do të rrëfej që nuk e kam dëgjuar asnjëherë nga Gianna Nannini. Është e freskët fare, taze, sa ka dalë nga furra. Kjo është Gianna Nannini me Caruso. Po dëgjoni tani në Top Albania Radio. Sot nuk është hënë.